Jemi rikthyer përsëri në studio në 21 gradë, këtu së bashku me mua është Elita Ziberi. Është shumë e dashur për gjithë ju, po edhe për mua personalisht, Elita, sepse gjithmonë na nderon kur vjen në studio. Faleminderit, është kënaqësi për mua. Dhe e them e çdo herë dhe e them jam si në shtëpinë time. Mirë se erdhe ardhsh si Vera. faleminderit shumë. Edhe është që moti nuk kam bërë intervista, kështu që ta bëjmë një refresh. Këtë vënë 21-shin, po. Si e, Elita, si ke qenë kove të fundet? Mirë, kam qenë pak me shëndet, kam qenë shumë mirë, kam qenë pak me grip, po e shpëtova, kështu që. A të ndodhë kështu shpesh që gjatë stinës verës së mureshë? Jo, është interesant që asë njerë nuk kam patur, po ja që më kapi edhe mu, po shqyqyr zotit nuk isha mbramje dhe shpëtova. Po, sepse ka shumë njerës që gjatë stinës verës së muren më shumë se sa gjatë dimre. Shumë e vërtet, sepse une edhe preferoj shumë ftotin, ujtë ftot, gjdo gjë ftot pi edhe është pak si problem për neve, po mundohemi që ta shtaruajmë vete. E kur jemi të së mundjet larkë qopshen, po qëfar bën Elita? A është se i abën qefin së mundje, se pasta janë kohë, dhe rja po shkon me njerë të mjeko dhe... Kam qef pak ta duroj së mundje, ne duroj dherin fund, dherin mo sa shtrijem në krevat. Kure shon që atër nuk bon atër mo, e thiri doktorin ti më ame dhe i them mund që jam birë, nuk mundem. Si ke qenë me mbrëmje, i përmende mbrëmjet, shqyrë zotit nuk je së mund gjatë mbrëmjeve? Jo, tashtë. Ka një sezona normal, tash pak ma shumë, janë po ashtu edhe këto fejesa, gjëra, tash pak ma moderne, i bëjnë me muzikë pak ma moderne, ka ndru pak koha. Edhe kështu kemi pak ma shumë mbrëmje, është mirë, mirë është. Po, atë pëlqenë kur je pjesë ahengjeve të ndryshme familjare, sepse edhi që nuk është se këndonë populore, po ke repertoarin të në që i përshtate? Po, e kemi shembulë nëse nusja dhe dhëndri kanë qefë që neve të shkojmë bas 12 që ti kënaqim të rritë, lirisht të tomë shkojmë, tash kemi edhe disa mbrëmje ashtu, në vend se të marrin DJ shkojmë neve, dikush që don pak më luks, pak më interesant duke, shkojmë neve. E pashë që keni qënë gjatë këtyre ditëve në një darsëm edhe me bigen? Shumë, kaluam shumë bukur. Nuk ka arroj atë natë, me të vërtet, unë isha në fund të këndoj, kur prej është tortja, kurse bigu ishte prej një fillim. Dhe më ertë mirë që ishte ajo aty, sepse kur jam me bigin, jam zhder ma e lirë dhe më heket aje stresi, se kur duhet këndoj, qar duhet këndoj, si duhet këndoj, kështu që bigi është për edhe inspirimi jem, që kur e shofa duke qesh edhe është super, edhe unë atërë. Po, rahatohesh. Rahatohem, po. A kishtë në të një moment interesant, a ndodhin momente tila, e di që kishtë? Po, bigi përfundoj klarinetiste, në tëmë që nuk e diksha që... E ka atë ato, në? Kishtë edhe një talent për klarinet. Kemi qesh shumë atë natë, nuk e di kemi kalu shumë mirë temë, me bigu në gjithar kalu mirë, kështu që. A je duke performuar gjatë gjithë kohës bashku me bendin, apo ka edhe mbrëmje ku je vetëm? Jo, mundohem do njerë normal, dikush don akustik që nuk e ka ose ka fiqin shumë të madhë për njerës, shumë edhe normal edhe bendi, nuk mi afton do njerë shku edhe akustik, do njerë kam shku edhe me sintë, kur është dasht dhe njerë, po normal bendin e kam gjithërë mas vetës, kështu që si me bend, si është tas njerë nuk është si këto tjerat. Përsa i përket verës, e di që ke mbrëmje, po si e ke agendën, ku do të ndodhësh mëse shumë të për gjithë të lëshkuesit edhe fansat, cilët do shta duan të vindë dhe të shojnë. Po më shumë jam Maqedonitë, më drejtë, më shumë jam Strukë, jam në Tibër, jam po edhe në Preshev ka një stash, edhe në Preshevën, Preshevë am pëlqen ekstrem ma shumë se krejt vende, dheri tash që kam bo muzikë. Po? Kalon për shtypje, më bas... Edhe kur krasot me Kosovën? Më bas Kërçovës edhe Dibrës, mund tem vjen Preshevëa, me Kosovën tem drejten kam kalu shumë mirë edhe atje. Sepse ne kemi një mentalitet njët me Kosovarët pak edhe, kështu që asë repertuari nuk ndrohet edhe njerëzit janë shumë të mirë, janë shumë për ahenkë, janë ma qeflisi dhe emi ne, kështu që gjithdo kund kam kalu mirë, po Preshevën tash e kam Viktobët dhe Kërçovën. Atër, do i përshëndesim edhe gjithë Kërçovarët edhe Preshevarët. Pa tjetër, pa tjetër. Me që
Preshevën e di që e kam përshëndetur edhe mbrëmjen e kaluar për arsye se kishim një DJ nga atje, po gjithsesi do të kalojmë tash deri te pjesa e pushimeve. Ai ke planifikuar pushimet? Njerë për njerë jo, po mendoj që të shkoj në mes të gushtit aty dikun. Shpresoj që mos të dalë disa mbrëmje tjera, po kam vendosur edhe unë tiki sepse kam nevojë. Ka që gati 5 vite s'kam shku në pushim, kështu që kam nevojë. A ndodh që ti shfrytëzosh kështu kur je ndoshta në Shqipëri apo në Ulqen disa ditë? Them drejtën, në Shqipëri s'kam qenë gati mund të them 4 vite. Nuk kam qenë në Shqipëri, vetëm në Kosovë, Maqedoni, Turqi, në këto vende më shumë. Interesant, nuk më ka rarë puna të shkoj që 4 vite në Shqipëri, aspak. Ndoshta si vje? Aspak. Shpresoj, shofi. A ke ndonjë vend cilin ndoshta dëshiron ta vizitosh atë? Dhërmin. Me që jemi kështu në atmosferë verore? Po, Dhërmin. Dhërmin më kanë lavdru shumë. S'kam qenë asë njerë, po edhe fotët që i kam pashë si në parajsë, kështu diçka. Edhe ma dje thonë që Dhërmia i përshtate shumë të rinjve. Po, është e vërte, kështu që kisha patur qif të shkoj edhe ta vizitoj. E kur jemi të pushimet, kështu, a të pëlqerë më shumë do një vend më i qitë, ku ka njerës ndoshta mosha më e rritur, jo dhe aqë muzikë, apo e kundër të ato shumë apartit? Tash më se të regoj vetën shumë e vjetër, se si jam e vjetër, jam shumë e re, po puna është prej zhurmave këto muzikën që bëjmë non-stop, kam nevoj dhe njerë për një qetsim, jo non-stop edhe ditën në plajët këtë zhurka, pasi që s'mi duron veshi mo, shu që preferoj më mirë më qetë. Ai, përgjën më shumë pushimet me familja për me shëqëri? Tem drejtën, kam bo me familjen gjithë, kështu që tash vitet e fundë, dhe shoqëria që e shoqën time që kam atje, zhdo eri bëj pushimet matë. E përshëndetër. Kështu që kam njësë që 2 vite, shkojmë dhe njerë në orë, tem drejtën në detë, ndë s'kam pa që 4 vite, po në orë këshu kam qenë matë, shpresoj këtë verë të shkojnë në detë, se kam nevojnë. Shpresojmë edhe ne edhe pas taj, për 4 vite je mbushur kështu. Definitivisht. Po, cili është pushimit i ëndrave? Tani mos flasim vetëm për destinacion, po si do e para mendoje një pushim kështu të ëndrave? Djet vetëm një shpi dhe unë, asë kush tjetër. Në një ishull. Po, definitivisht, asë mos këtë, asë internet, asë gjë, e din. Po, ma asë gjë mos merem. Ka ndodhur edhe njëherë, ose në disa emisione kam pyetur se cilat do ishin gjërat, tre gjërat, për shembull që pa tjetër do i kishe me vete, nëse do të shkoj e kështu në një shtëpi, në një ishull dhe aqë. Cilat me pa tjetër do i kesh? Tash. Telefone? Jo, telefone, tash me internetin nuk kam, nuk du, ama asë kam nuk du të kemë, shumë vetë të ri. Kam nevoj vetë të ri, pasi që moj edhe telefoni non stop, ojo ose Instagram, ose jam lodhe, njerë lodhen, po më shbo smundje, zdo kushe ka këtë smundje dhe kam qef që teke. Po dhe kisha patur qef që se dit të mësha disa muzikat mija, të inspirohesha për dhe një muzik, të re, të nxjeri, diçka këshu. E kisha marrë shoqëntime në ngush me vete, edhe zdi tjetër. Mjafton kaq, muzika edhe një shoqe, mirë, ndoshta pjet, mira, mua vete, djeli, me urezit edhe aq. Kështu, tani më trego pak në lidhje me projektin tëndë të fundet, të cilin e ke sjelur si një ripërtrivje, dhe më kështu, dhe një këngë të babaj tëndë. Shumë e vërtet, ajo më është kërku prej labit, Labinot Gashit, edhe deshti që të ma bëj një videoklip pa kur një farë të holash, deshti që thjesht të më dimoj dhe unë e farë ndërëj shumë, dhe duesht e një kangë ta kemë me vete, po unë s'kisha kangë në time, shtu që e mora të babit, nuk e pyta, e ndora e puna videoklip. Me të njopëshëm, s'pat nevoj. Shtu që e disha që edhe zdo kemë probleme, jo të marnej, po jo kështu, ja shtu kështu që doli diçka e bukur, diçka une që jam, edhe kam punu edhe Masha Production, që ato djemë tishin definitivisht matë mirët, dheri tash që i kam punu, edhe më kam pritë shumë mirë, kena pa shumë mua betë, kena incizu 12 orë, po ka qenë shumë shpejtë. 12 orë? 12 orë pandalë. Pandalë?
pa ndal, vetëm me një shtëpi, por nuk e di si u bënë gjithë ato 12 orë, po kishte shumë skena që duheshte t'i kthejmë, jo rrëzohesha, jo disa libra më bishin nga koka se duheshte disa libra të hudhe. Me të vërtet ka ndodhë kështo? Ka ndodhë. A nuk je lëndu farë? Edhe Bilem kanë thonë që dhe e bëjmë si një pjesë të vogël të videoklipit, se qka ke bo kiksat në videoklip. Se si ke bërtit, si t'ka raj librin, është shumë interesant, kemi që shumë po, ka dalë një punë shumë e bukura aty në. Më kam pëlqy në gjyrat, më kam pëlqy, ka pëlqy vetja, si dokem, se dokem, në tom si jam në përdiqëmëri. Nuk kam diqka wow që kur të më shove dikush live, të dote, o, po t'i zdukesh as pak si në spot. Kështu që ka dalë një punë shumë mirë. Po, është një gjithë cilën edhe unë e kam vrejtur. Nuk është se vendos make-up të stërngarkuar, je gjithmonë kështu e thjeshtë. Them drejten, i kam më lodhin këto, të shkoj jo në frizer, jo ande, jo në knik, kështu që mundohem vetë të shminkohem, po nuk e di si ja dalë. Në fakt, shumë bukur ja dalë, po, sepse gjithmonë arrinë. Kam patur shumë komentet të mira edhe për njerëzive të mdhej që i kam taku, që kalon për shtypje shumë madhe, një njerë shumë i madhe, që me emo shumë madhe, kur më ka thënë... A mund ta përmendësh emrin? Ti e ma e mirë se life, kështu që... Talion me kaq. Talion me kaq. Kështu që për mua ishte një kompliment shumë i mirë, sepse aty më shumë i pëlqeva live se sa në televizion. Po tani, ai persona është dikush i rëndësishëm? Ndoshta. Talion me kaq. Lutë. Okej. Po kjo bisedë, kjo muhabet në bëti kështu me tri pika. Ka qenë një bisedë që e kam taku live dhe ka qenë diçka private, familjare që... jena taku edhe kështu që nuk e dje... Nuk do t'ishte fair edhe... Po, nuk do t'ishte fair kështu që... Po, them drejtën tom, ajo m'kallon një përshtypje shumë të mirë, sepse me të vërtet prej zemrë se tha, e pas që ishë shumë i drejtë për drejtë. Një plus e pas kate. Elita, po, përsa i përket videoklipit të cilin sa po e kishim edhe në ekran, vetu grimose? Jo, Adelina Hasani m'ka grimose shoqja ime Prishtinës, që e falimderoj shumë, që m'ka ndimu shumë. Ajo gjithë më dimonë, ose edhe në incizimin e RTV21-shit në Kosovë që kam qenë, që kam pasur shumë komentet mira, më ka grimua, jo? Gjithë ku shkojnë Prishtina, atë kam kështu grimere timën të. Dhe me që kishtë 12 orë incizime pa ndërprerë, a nuk shkaktoj kjo probleme dhe për pjesën e veshjes? Them drejtën, veshjen e kam zgjedhë vetë. Të ndërrohesh. E kam zgjedhë vetë edhe kam pas një, them, një... ndimë se në time, që më ka ndimu, normal edhe regjisori Albani, më ka tregu me ngjyrat, cilën shkon më shumë për spotin, kështu që s'kam pas diçka, ka qenë preferenca ime, veshja ime, veçëm ato mi kanë zjedhë në ngjyrat, se cilën ngjyrë shkon me spotin, nuk e di ato si i kanë ato idea, se si jam regjisore edhe nuk i di, kështu që ka dalë një punë e mirë. Dhe cili ishte reagimi pari babit, kërë e të gjoj kënde? A mbeti, a ndaj kënaqër? Është definitivisht një ndër videoklipet ma të bukra që e kam bërë deri tash. Me të vërtet, kam patur e videoklipet tjera, po me këtë jam shumë une. Nuk e di ndoshta pse edhe unë kam dhënë ideja, edhe ato kam dhënë ideja, kena bashkëpunu pak ma shumë. Edhe babit i ka pëlqy shumë, edhe videoklipi, edhe kanga, se e kam... tekstin e kam ndru pak, e kam ndru, e kam pre tekstin. Tekstin ishte shumë i gjatë edhe, dhe tëm titull i këngës ishte këngët mi vrave me dashuri. Kurse unë e ndrova e bëna një histori që tjetë pak ma shkut. I kam thy krejt regullat ta saj këngë. Kërkuj falje, po... Me vetet paska qënë kështo. Desha diçka të bëjtime. Dhe bëra. Timen, por të primzuar nga babi. Po, falimderi. Për sëri originale mbetë. Falimderi, po. Je mirë që ka... që është ndari kënaqër dhe besoj edhe njerëzit e tjere për të mirë. Tem drejtë, nuk ishte diçka si dashnia, ose si disa kovera shembol që i kam bo. E dia që shembol nuk do ketë diçka shumë wow. Po. Po, ajo ka një tekst shumë me kuptim, ato që marim vesh nga muzika dhe që e dojnë muzikën, e dëgjojnë. Ato që s'marim vesh nga muzika, në gjënë diçka. Ato që më shtaj pëlqenë më te për komercializme? Si jam kunder komercializmi, po muzikës degeneru me atër s'kam gjartë vë bëjnë. Falinderit edhe atyre dhe njerë që e shtipi një YouTube e shofën videoklipin.
Elita, përveç kësaj përmendëm edhe këngën Shko të Adelina Ismailit, që personalisht mua, po kure të gjoj. Personalisht shumë edhe gurbeqarve, që i përshëndesë dhe ata që në kanë arsonë. E këtë ndruar, që e këtë këngën mënyrën më të mirë të mundshme. Falënderit jam mundu, po unë jam rritë edhe me këngët Adelinës, edhe mbaj me si e vogël kur ka artë edhe Adelina keneve, kandet keneve, edhe unë e këtë këngën e kom dashët ekstrem shumë. Edhe ishte diçka që me grupën kur foqim, grupës i kam nga Gostivari, edhe thëshin shumë njerës kanë shku prej Gostivarit, kanë shku në Gjermani, o në Zvicër, s'kam bet njerë në Gostivar, s'na kam bet shëshri. Edhe të ndejt ashtu, thash, ok, thash, unë dhe bëj kongën Adelinës. Edhe u riktheva me kongën Adelinës, e në them drejtëm, veç që kam marën të rëtëvënistë njësh ashtu kotë, se i kisha dy kongë tjera, edhe ashtu për mbrenda, më thash, a i thash do e këndojt Adelinës, edhe reagimi në basë këngëtarve me padëtëm, as pak nuk e pritën që une dë dalë me këngën Adelinës. Edhe kretë janë qutë, ljuin, si e shifë një këtu Meda, jo Gili, jo Big Mama, shumë njerës reagun shumë mire dhe shumë mire pritën, edhe rëtëve një stenishi kërë kanë gjerë në Instagram, në YouTube, që ishtë privilegjë për mua dhe boni shumë viusa dhe tomë që e kam pa shumë njerës. Ishte njëndër këngët e paktat për sqedhëra për... Shumë e vërtet që kam pas, e mbaj men që kur kam dalë në inqizim, kam pasur edhe për i drejtoreshë, sa vërtita që në basi e kam krymë, kjo ishte diçka perfekte. Me që e ka thënë drejtoresha... Kështu që ishte privilegjë për mua, edhe veshja ishte diçka ta mamë shkoj kemër këngën, e për që edhe këtu, mirë është, super. Më vjen mirë, mua qërë më kalem për shtypje është edhe reagimi këngëtarit Zenit. Una, e Zenit nuk e kam vërejt. Nuk e di mënyra se si t'ka shikum fillim, besoj që ishte befasuese për të që po fillon me një balat këtil. Do shta nuk më kishë dëgju asë njerë të them drejtën, po Lori këto më kishin, po nuk e pritqin këngën Adelinës. Pritqin diçka rock të dalë. Ka më e trend. Zdo herë ashtu, jo, tis më dashuron, tis më bom, po kjo kënga edhe nga Gjermania, kam patur shumë, si jo Snapa, jo në Instagram, që më kanë dërgu, po ashtu edhe reagimi Adelinës, o kondi qka shumë super për mu, që e ka pritë dhe e mi. Qarë ta, Adelina? Në zdo intervjist që ka qenë, në bajmen që më ka përment, edhe më një koment që më ka lëmë për shtypje shumë, ajo e ka po ma mishë se une. Edhe ajo ishte t'i qka shumë e madhe. E papritur. Sepse thonë të në atë kohë, kur kam qenë une, i kam pasur reagimet, ose ndoshta reagimet e trupi dhe pak më e ngurt ka qenë Adelina. Kurse unë jam shumë e lirë edhe aty ka pëlqia Adelinës ndoshta më shumë. Mësoj që është kënaqësi shumë e madhe të marrësh një kompliment të tillë nga Adelina, sepse gjithë e njohim se sa këngëtare e madhe. Është edhe modeste të drejtën, se ka dikush edhe... Ka shumë vite karriere dhe... I vjen edhe i natë dikujt nëse e bon diçka koverta të dikujt. Më ka ndodhë dhe njerë. Po Adelina është modeste dhe për atë është Adelina Ismaili. Nuk është dikush tjetër. Elita, në ndërko kemi këto edhe disa koktelat përgatitur nga restoranti jonë, këto në Square 21. Ta bëj një këzuar. Këzuar. Për një verë të mbarë. Inshallah, shpresoj. Dhe, ja, të pëlqeju? Po, shumë mirë. Okej. Dhe isheha tje kemi tre fleta me ngjyra, vetëm pak të ta shpjegoj. Mënyra, ndoj, zjedhësh vetëm dy, që ti përgjigjesh vetëm dyve. Kemi tre pyetje, në dy do përgjigjesh. Tama. Të janë pak sa, nuk e di a janë me spet tjek sa po jo. Shpresoj. Po, zjedhë ndoj një gjyrë. E ta zjedhë katë. A me ndonë që suksesi babit tëndë në skenën muzikore të kanë ndihmuar në karierë, normal që po. Temë drejtën, tash, unë... Unë e kam pas kësmetin kemë vajzë Arifi, dhe vitës 5. Në karanise mu, Arifi. Dhe kështu që, normal, më kanë dimu, po tem drejtë një edhe aqë, se gjdo pun që e kam po, që ka kam po unë e incizime, se ndë unë i kam po vetë, kështu që. Edhe këngët që i kam incizu, unë i kam incizu, kritësisht në për disa studio tjera. Po nuk është se ndihesh e sukseshme për shkaktati, apo jo? Jo, po e kam pasër një, ndoshta mund të them, një respekt pak ma ndryshe, kur jam ullë me dikant, ose kur kam folë me dikant, kam pasu një respekt pak ma ndryshe, kur më ka thonë, apo, ti e vajzë Arifit me ty ndryshe, në flasë, nuk dë flasë si atë të tjera.
që aty e kom pas një plus shumë. Një plus shumë pa. Edhe një tjetër do të kam vjetur. Ndërkohë po shkoj edhe disa pyetje në Facebook, tash me të lishkuesit ta në din që mund të parashtrojnë pyetje atje. Cila është? Në rrethin tënd të shoqërisë, cili është roli yt? Këtë mund ta bytim shoqën time. Roli im. A bën si nëna, a bën si vajzë? Bom si vajzë 18 vjeçare. Ti e ma e lastuara do thotë? Ma e lastuara, jo, kam qejf që të... Nuk kam qejf të rrim ashtu në depresion, në gjëra kam qejf, dalim që titi, më bëjmë, jam me para kështu për që ditë edhe, për që ata e kam edhe shohë që ata ndej, se edhe ajo gjithë me mua është, kështu që... Kështu që kjo është rolit. Pa. Kemi disa pyetje në faqe në televizionit tonë, do i ledzoj, është, ka disa për Florianin, ndërko thët, pyetje për Elitën, është nga Elza Ajrullahun. Wow, Elza, shumë e du. Është vajza që çdo ditë më shkruan, çdo ditë. Po, po atë shumë e duhet, përshëndet shumë. E po, paska bërë edhe një pyetje, thotë, çka mendon për fansat e tu, fansat e tu të mbështesin dhe të përkrahin, shumë një putje të madhe nga Elita Tor, të duam Elita. Po, edhe unë i përshëndet shumë, janë shumë, nuk është veç Elza, po janë edhe disa tjerë. Edhe unë i du shumë, edhe i falenderoj shumë, shumë, shumë për përkrahjen dhe për ditën që ma zbukurojnë. Se çdo herë në mëngjes ato janë të parë që më shkruajnë mirëmëngjesi Elita, e zgju si jemi disponibël. I du shumë. Një pyetje tjetër nga Bardhi Halimi, besoj që është për ty ose Florianë, s'ka lidhje. Kur do ta bësh një muzikë se u bosh shumë kohë që s'ke qitë? Përshëndetje nga Tetova. Me që është nga Tetova, besoj për ty. Ndoshta, ka drejt, është shumë e vërtet, po shpresojmë mbas verës dhe nxjerë diçka. Sepse verës nuk jam duke punu asgjë. Elita nuk është si këngëtarët e zakonshëm që nxjerrin para verës. Jam çdo herë kontra, interesant. Unë çdo herë jam në një kohë kot e kot nxjerrit. Po të them drejtën, jam marrë me provime me fakultetin, që jam lodhë definitivisht me fakultet. Në fund jam, shpresojmë të diplomoj. Kështu që masi ta kryj të diplomoj, të bëjmë diçka. E mori Bardhi përgjigjen. Një tjetër nga Arbin Qaili, Nera Zuri. Do të shka mendon për Unikatilin? Unikatilin? Për Unikatilin mund të flasë shumë, sepse jam rritë me muzikën e Unikatilit. E ke dëgjuar gjatë gjithë kohës në të miri? Me të vërtet shumë e kam dëgju, edhe kur e lëshojnë dhe njerë, kur repovati, me këngët e Unikatilit, që ti të më thunë nga e din tikët. Unë jam rritë, definitivisht e kam pasur edhe një koqin tim, që ajë non stop e lëshonte, edhe non stop shkosha qarë muzike dhe gjonë, edhe ajë dhe gjonë të Unikatilin, unë dhe gjysha Unikatilin, jam rritë me muzikën ati. Kështu që vendin Unikatilit, asë kushtë mund të nësi Adelina Ismaili, Elita 5, edhe Unikatili është. A të ka ndodhë ndë njerë që ta dëgjosh Unikatilin dhe pas ta i të vi babi edhe të thotë? Êshtë, jo, e kam dëgju Unikatilin të inspiron për bëhem pak ma e rept. Më ka dhe një inspirim pak bëhem pak ma mafiashet. Po, se ka sharje, ka të rebelin. Po, i ka ato, edhe shka shumë fjalë me kuptim, tem drejten, me i dëgju tekstet e Unikatilit, nuk ka vetëm sharje, po ka edhe shumë... E përdor ato për të treguar diçka që ndonë? Po, ka shumë tekste me kuptime, ose për shkollë, ose për diçka. A i tregon vetën që ju duhet mësoni, nuk duhet të rini rrugve. Është shumë inspirimi mirë për fëmijët ose për dikant. Është i mirë. Kemi edhe një pyetje të fundit përsa i përket këti kësaj komenteve. Thotë mentor Berisha, për Florianin a ki femër, ndërsa Elita a ki... Fërë. Fërë, fërë. A ki fërë, Elita? E disha që këtë pytje dhe ma pytni. Shiko, Elita. A po fërë, Ferrari kom. Praer, Elita. Ferrari kom. Shiko, nuk ta bërë atë pytje, në cëpse gjitha emisionet e mundshme. Unë gjithja përmendi, mos ma përmend ta kom frajera. Po, edhe para se të puteshim këto drejt për së drejti, tha, kjo pytja, a ki praer? Po, këto nuk e bërë avon. Jo, po tash do i vje koha dhe asajtë të më drejti. Do i vje ajo koha. Normal që po, po njerë për njerë, s'ka diçka më dëkese kësmet. Dhe përta një jeni bisedime. Në bisedime, po. Negociata të vazhdojë. Se që politikanë të përmanë, apo shpresojnë. Normal, edhe unë du, s'to femën ka qefë që t'kese një lidjet mire dhe të qëndosh, po, kësmet. Do jalem kozë,
bashkë, zotit jetë gjithçka mirë. Çfarë shëndetën e të tjera? Që ajo kryesorja, definitivisht. Na të regoj edhe diçka për fund, çfarë plane shke? Ato të afermë dhe pastaj më të tje. Thash. Te që do të publikosh ndo një këngë pas verës, a planifikon të jetë cover, kënga jytja? Jo, kënga ime. Kënga ime, po edhe si që të regova para emisionit, mendoj të një kompozitor shumë i mirë që ta bëj atë këngë dhe të konkurojnë ndoshta ndo një festival. Shpresoj. Po, ende nuk është asgjë definitive. A ke menduar festivalin ku do të konkurosh? Nuk e di sakt, ndoshta mund tjetë ose kënga magjike ose nuk e di. Varet këngën, këngën e kam gati, e kam dëgju këngën, është me tekst e kry me krejt. A është balat? Është balat, është edhe është... Unë vdes për balat. Edhe, po shqiptarët një krejtë, kemi qëtë bujnë pak. Nisa, ajo konga definitivisht kure kam dëgju për s'pari erët, më kalion për shtypje shumë, po shpresoj të realizohet. Ashtë mbetet të presim. Mbetet presim, po. Edhe ne, edhe gjithë ata cilët janë duke në ndjekur, i përshëndesim të gjithë dhe të falimdrojmë shumë që ishtë bashkë me neve. Besoj që folëm shumë qka. Për shumë qka, po. Definitivisht edhe unë falimderit shumë për ftesën, falimderit të venis të njëshit gjithëve, falimderit për respektin që ma boni, është knesi shumë e madhe që jem të juve. Falimderit, Elita.